Në orën e fundit në lëndën gjuhë shqipe kemi mësuar për fjalët e përshëndetjes. Fjalët e përshëndetjes janë shprehje që përdorim për të treguar mirësirje dhe respekt ndaj të tjerëve. Ato përdorim kur takohemi ose kur ndahemi me dikë. Shembuj të fjalëve përshëndetje kemi mirëmëngjesi, mirëmbrëma, natën e mirë, tu ngjatë jeta, mirë se erdhe, mirë se të gjetëm, të uroj ditë mirë e shumë të tjera. Këtu kam paraqitur 3 foto. Fotoja e parë është foto e mëngjesit, fotoja e dytë është foto e mesditës dhe fotoja e tretë është foto e natës. Këto fjalët e mësipërme, mirëmëngjesi, mirëdita dhe mirëmbrëma i përdorim kur takohemi me dikë, ndërsa fjalët poshtë, ditën e mirë, drekën e mirë dhe natën e mirë i përdorim kur ndahemi me dikë. Përdorimi i këtyre fjalëve tregon edukat dhe krijon marrëdhënie të mira mes njerëzve. Faleminderit për dëgjimin dhe kuptimin. Të gjumë, Marisa.